Presidenti Meta ka kritikuar vendimet për ndryshimin e ministrave. Kreu i shtetit ka kërkuar ndryshimin e filozofisë së qeverisë për të qenë më bashkëpunuese. Meta theksoi se ndryshimi i emrave në qeveri nuk i shërben ekonomisë. Për mua është thelbësore të ndryshojë filozofia e qeverisjes, e cila duhet të jetë filozofi bashkëpunuese me opozitën, me grupet e interesit për bërjen ligje më të mira për zbatimin e ligjeve bashkëpunuese me institucionet e pavarura, sepse kjo do të na ndihmoj gjithashtu që të jemi dhe më reflektues për të sjell ato ndryshime për cilat në radhë parë ka nevojë njerëzit më në vështirësi. Ndërkohë për opozitën, ndryshimet në qeveri tregojnë degradimin e Partisë Socialiste. Basha akuzoi ministrat e rinj të zgjedhur nga kryeministri. Edi Rama dëshmoi se ai nuk ka nevojë për ministra. Ai qeveris direkt me oligarkët dhe me krimin. Ajo që ju ka ofruar shqiptarëve është një përzierje njerëzish të paaft, anonim dhe disa madje thellësisht të korruptuar. Por roli këtyre njerëzve nuk është gjë tjetër veç se të shërbejnë si fasada e qeverisjes Edi Ramës, me oligarkët dhe me krimin, me përfaqësuesit e krimit të organizuar.